I inspiruar nga jeta dhe vepra e fizikanit të madh Albert Einstein, i cili ka lënë vepra të mëdha shkencore, piktori akademik Shqiprim Fejzullahu ka nisë pikturimin në gur. Por pse pikrisht në gur? Shqiprimi ka këtë shpjegim. Pikturimi në guri kam fillu për herë parë, domethënë në vitin 2014. Pak më herët kemi domethënë në periudhën e studimeve themelore në fakultet, kemi pas një provim qeramik. Edhe aty domethënë është pikturuar në sipërfaqe qeramike ose enve të cilat I kemi punu si student. Edhe me kalimin e kohës, do më thonë, shumë natyrë, shumë ka lindë ideja dhe thonë, kam fillu këtë shprejën e re, do më thonë, artistike, do më thonë, vitin 2014, kam pikturu në guri. Portreti parë, cilin e kam punu në guri, ka qenë portreti shkenstarit Albert Einstein. Do më thonë, jeta dhe vepra e ti më ka frymzu, më ka inspiru, edhe ju mundu mja kushtu një vepër në guri. Pyetja është rrë pëse në guri një portret ose portretet e personalitetet cilat unë I kam punu, se guri ka je gjatësit madhe. Në rrasë se nuk intervenohet ose nuk ndikohet nga faktor të jashtëm, guri me ndohet se mund tjetëri me mija vjetë. Edhe unë dhe më thënë e kam mendu që portretet e personalitetet ose njerëzve më të shuar të historijës, pëse mos me jetësu dhe më thënë portretet e tyre me qenë një farmënyre për me jetu këtë gjatë. Portreti shkenstarit Albert Einstein. Kjo vepër I ka, do më thonë, disa karakteristikat veçanta, se është e punume në tre projekcione, ose në tre pamje. Do më thonë, e kemi këtu pamjen e parë, kur e shofmi. E kemi ka pamjen ka formula, edhe një pjesë balit. Kjo është vepër, do më thonë, tredimensionale, ose e kryon iluzionin e pamjes tredimensionale. Është pak e komplikume për shkak strukturës edhe thymjive të gurit, po unë ju mundu me sfidu vetën këtë aspekt, edhe kjo është më tonë, një ndërpunimet cilat mund pëlqen më shumë ti. Motivimi për një vepër artistike vjen në rastësisht, dhe ajo pastaj me mjeshtri kthehet në vepër arti. Inspirimi për një artist, do më tonë shumë e thjeshtë, mundet me ardhen nga çdo mënyrë, nga çdo formë, nga çdo mundet me ardhen nga një film për shembull, mundet me ardhen nga një shëtitje natyrë, mundet me ardhen nga një liber I mirë, kur e lexon. Do të thonë, thjesht motivet janë të lira. Por, a jetohet nga arti? Prej artit është e vështirë me jetu, po në qoftë se një artist, do të thonë, e bën punën e vet me pasion, në qoftë se ka ide novatore, në qoftë se bën studime sistematike, në qoftë se klientëve ose publikut I sjell rrisi në art, sigurisht edhe ka perspektive dhe ka, do të thonë, edhe përfitime materiale ose edhe në aspektin komercial mundet me pas përfitime. Punimet zakonisht klient cilë ti kërkojnë, do më thonë, maj preferumi në artë janë portretet. Portretet, pejsaje, do më thonë, janë ato vepra artistike cilat janë ledzushon për, do më thonë, për klient ose për artarsin. A vlerët e mirë fjellët artistike, cilë, do më thonë, gjdo artist edhe, sukur unë edhe gjdo artist tjetër, do më thonë, që I punon, janë tendencet e fundit artistike, ose shprejet e fundit artistike, ku artisti, do më thonë, shprej botën e vetë, shprej konceptet, idejen, ose imaginatën e vetë. E ato në vendet e Evropës, në vendet ndryshme të botës, vlerësohen më tepër. E për të na, do më thonë, në aspektin komercial, sigurisht, thonë, më I vlerësumi ose më I pëlqymi është portreti, do më thonë. Shqiprim Fejzullahu së fundi është antar I Akademisë Evropiane të Arteve. Ai gjatë vitit të ardhëm, pretendon të ekspozoj veprat e tij në galeritë më të njohura europiane. Unë këtë vit jam antarësu në Akademinë e Arteve Europiane. Do thonë edhe shprej rastin të falenderoj edhe profesorin Jetullah Haliti I cili më ka dhënë rastin do thonë ka pa punimet studimet e mia edhe më ka bë ftesën do thonë jam antarësu atje prej vitit dashum po shpresoj që më përgatit mirë edhe sa më profesional që më prezantoj do thonë edhe në vende të ndryshme të Evropës në parë galeri të ndryshme Nuk thuhet kot, arti flet vet, përmes vizatimeve, pikturës, skicave, skulpturës e veprave të tjera artistike, Artistët e artit pamor shprehin ndjenjat e tyre, e ato në veprat e artistëve jetojnë më gjatë dhe bartin mesazhet brez pas brezi.